Juljan Deda, jeni juria e faktorit Y-Lon. Lisa, ke probleme personalitetit. Gardë gjagjaj, po iki t'i api birë. Jepi. Nuk kam qëtë gjagjaj. Of, diqëm. Zonja dhe zotrin, erdhëm në faktorin Y-Lon. Talent show që t'pullon talentet e muzikës. Në juri kemi vlonjatin Juljan Deda. Korçarin Gentian Zenelaj. Dhe... Lisën dhe lisën tjetër, e cila ka probleme personaliteti. Nuk e di cila femër është. Vjen konkurenti I parë, Albano, je një vlonjat italofil. Më mbyllni me sallë. Le të hy. Tjetri. Mirë dita. Mirë dita, mirë se erdhe. Qabë, keqëm qakizë. Si kemë? Si e ke emrin? Emrin? U Osmën. Osmën? Ga jeti? Na Tragjasi. Na Vlora? Na Vlora. Po për që ke patriot? E la. Qa bëtën? Qa bëtën? Qa bëtën? Mirë, qa bëtën? Qa bëtën? Qa bëtën? Qa do bëtën? Qa do bëtën? Astapodhi mirë, astapodhi? Ku ka astapodhi, është putë në vrimë dhe miu di gjithi, s'ka fare. Ujullo, fillojmë, se ka dhe 4.000... Ja një sekund, edhe një pytje, kisha për jetën e ti. E kemi na Vlora dhe, se quni miraj, këndona zëmraj, jo si ti. Qa bëtën? Qënke kuler, kulerje, jenë shumë e mirë. Osman, o besa, qa bëdëm? Jo, jam Juliana. Qa bëdëm? Ish, mirë, qa bëdëm? Ju qa bëni këtej? Qa bëdëm? Mira në Gjermania. Jo, më qa do bështë ashtë? Qa? Për këte, thosh e di, do këndoj një këngë, la. Urdo? Do këndoj një këngë. Jo, brabe një bukë, po këngë do këndosh, për hajtë, hajtë. Ta ti që e ndjalin, ta ti që e ndjalin. Gjoni bukë, ju se Qa këngë do këndosh? Një këngë italiane. Italiane? Po. Një këngë italiane. Apo se keni problem, diki farë, se ne vetëm blonjatë vetëm italisë dim. Po qa bënë o vla? Qa bënë? Po njërë, e mos ma hoqë trurë. E që qa bënë? E aftar që po qa bënë o vla? Hajdit, pa emocion, djali. Piccolo grande amore. Solo piccolo grande amore, niente que. Di questo niente que, mi manca da morire. Solo piccolo grande amore, questo che. Di questo niente que. Oh, se l'am nam. Jo, më falë, më falë. Ela. Ka një problem. Që ti e këndove fikë si këngëtari, si originali, duhet fusësh diçka nga vetja. Po qa, po që problem është kjo bëra 6 muaj kur sa këndoj si aji? Po s'duhet ta këndosh njësoj si aji? Me presora kiju në atje në Tragjas. Po e ke kënduar njësoj si këngëtari original, si Plaudio Baglioni? Po s'kam se bëjavi talentuar e rani, rani Vlora, rani Gandjer, rani njëzit shu, rani gjithi jetën. Ja, për shumë të shokun tonë, qa bëmë? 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 Zemër... Zemëra... Javi martuaru. Ti këndove shumë kesh, por me qënë se këta të dy thanë jo, më pëthem po që dalë më mirë nga këta. O tu, o ti. Jo nuk jam tuna, jam besa. Zemër, nuk e fitonë. Kush cila besi edhi mëj? Kokdhima. Kokdhima? Lje e lasë ti e ke babaj në shumë. Zemër, zemër. Iga, fa, qa bën? Iga, nadën. Ti bëjtë falat fichos. Ti bëjtë falat rosh. Erblin, je një konkurent jashtëm. Tjetri! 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 Tjetri, më hajde, më oqurë. Tjetri, hajde. Tjetri, më oqurë. Po, njësë. O, tjetri! O, ti, më, ti, tjetri. Hajde. Po, jam Pietri. Hajde më. Hajde më, tjetri dhe më thonë, se ishta I përpara te dhe thamë tjetri që t'ishti. Hajde, më falni. Urdo. Jam Pietri. Pietri. Nga jeti, ba? I rjasht. Po pra, nga je. Rjasht, nuk rrim. Nga je, mo?
Ai ri i jasht. Se kam thënë. A ke ftohtë atje jashtë, po të keqë. Ne themi nga je. Ne po themi nga je. Ri në Gjermani. O, çka? Në Gjermani kam një dajo timen. Po besa. Nuk jam besa, jam tuna. Gjermani. Gjermani. O, qitroni kjo. A dhe unë kam, në Gjermani kam dënjë. Spreqe dhe që dhe? E, shpreqe dhe që dhe. A, shpjellë manë. Kare shtakën mu të fërë. A, shajtë. Ej, o. Qa bëtë atë? Mirë. Qa bëtë? Mirë. Qa bëtë ka gjemë? Mirë, jashtë, jashtë, shtotë, jashtë. Qa bëtë? Jashtë është shtotë. Qa bëtë? Brënda është... O, kaput, hec. Vazhdo, vazhdo. Këngën. Po, ta filloj? Vesa, të filloj. Nuk jam Vesa, jam Juliana. Edhe të lutem pak seriozitet. Po, zemra, po t'i zgjidhe ndo njëherë qarë do të bësh në jetë. Ha, atëherë, mund të vazhdoj me këngën? Po, vazhdo. Po. Anjeza, mbaj e ritmin, o Anjeza, nga e majta në djavë. Një sekundë, se nuk kam filluar akoma. Ka tonë, nuk... Kur filloj kënga... Rejmë. Dakor. Dhe që nuk ka lidhje kënga ma të rritëm, po që... Më falo, Pjetër, mos do të aprovosh me një këngë tjetër? Po provoj një këngë tjetër. Ha, provoj me një tjetër. Po provoj një tjetër. Pa se e ke aty regjistrin. Pa. Pa, një tjetër. Dijo, mos ndihmon më shumë sikur ta marrësh me iPad, për shembull, merr dhe iPadin dhe ta. Po, mund të më ndihmoj dhe me iPad. Po sta gjendet një për dresh. Po tani mund të më lini ta filloj këtë këngën dhe po. Djali, dijo, un kam qeshur pafund. Më ke kënaqur, më ke pëlqyer pafund, kam qeshur pafund. Nuk ndova fare nga që. Po nuk e ke, nuk je. Kam qesh dhe un shumë, ka kanë më mirë deri tani që kemi parë. Nuk shumë mirë, më pëlqen arsyeshëm. Juliana? Jo, jam tuna. Tuna. Po. O tu tunofshin truta. Nuk bën. Po nuk e ke, nuk e ke kënduar. Po nuk e ke. Po të kisha kënduar. Po mos kundërshto kot tani, nuk e ke. Po nuk e ke. Po të kisha. Po jemi profesionistë për djalë këtu, nuk kemi kënduar kot tash i poshtë lart. Tjetri. Hajde tjetri. Tjetri. Jo, jo, tjetri. Jo ti. Egi, je një konkurrent i sigurt në vetvete. Tjetri. U çmendëm më çfarë. Sa kundërshto një uri nuk e marr vesh. Po na iku truri më me këto gjëra. Hajde tjetri, hajde. Hajde, hajde. Hajde. Hajde këtë labirinti. Drejt! Te. Kus publiku më? Te. Filo direkt. Unë jam Duhani nga Mokra. Nga je? Duhani nga Mokra. Duhani, për para se që losha, mund të bëj një pyetje të vogël fare? Po. Atëherë, që punë bënë, ku punon, pëse punon, je i martuar, i dashuruar, ke shpiske? Pa punë, beqari martu me fejum gjitha e gëmë pa punë. Sa? Pa punë. Qa ke përgatitur sot? Një këngë. Pa punë, beqar, pa punë. Këngë. Vazhdo. Fillo. Po. Është ajo kënga finale e countdown-it. Vazhdo. It's a final countdown, we live in together. Oh, it's a final countdown, we live in together. Oh, it's a final countdown. Fitova! Po prit më djali, o djali! Fitova! Pjetri! Gjoda, je konkurent që ke probleme me tekstin. Pjetri! Sa kemi qesh, sa kemi qesh. O, djali, bude derën se baba jod ndoshta i ka me telekomanda, po këtu jemi në... Hajde. Hajde. O, vaj, du qik më këshu se trezato projektori në rrëtori. Zemër, you're so funny. Vesa që the? Jo, jam Besa. Se gjitha i herë, mama, nuk e gjitha i herë. You're so funny. Jam Gjoda. Jo. Se më funny. Gjoda. Anyway. Gjoda, kam qeshur pa fundë. O, Gjode, mërthej që i këtu qonin, dhej, se lartë nam. Hajde. Për shaka. Për të bëna i lek, pra nej. Qa ke përgatit? Unë do këndoj një këngë me pasion, talent, dhe ajo është sa ka po të dua. Mirë, dëgjo, bëhu aktiv. Okej. Hajde me mua, mu i vaj sonte. Jo, se nuk vido. Hajde, tu se të gërdiva në dru. Kujem që në të jam nga to. O, mos më bëjta për zëristre. Oh. Ej, njëse. Sa për një shpjegim të voçkën, sa ka po të dua ka një tekst. Po,
Po, qash ajo? Po, fal. Po, jo më qa teksti, ky është teksti sa ka po të dua. Qka ishtë sa ka po të dua? Po, një sekund. Sa ka po të dua është një djallë, një vajtë që e këndojnë, a këpëton apo jo, dhe bën teksti kështu që befas unë të pyeta, te këtë sotisi aty me ëndje, si thonë të dua në gjune në në stënde. Fitë bën pak Juliana se vesa nuk e dhe. Bë, bë, bë. Fare mire dhije. Por nga unë e prisje, sa ga po të thash, të dua fjallë dashurie. Op, futët ma shurie. Sa ga po të dua, o gomarë. A këpëtë se ka teksit, jo. Ka teksit, jo. Po, shurë, po, atëherë unë i bje, ta mësoj këtë këngën edhe t'vi prapë. Po, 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 deshe, po, pate ko. Po, në fakt, unë desha me kënu dhe i këngë tjetër të shtë. Jo, jo, të lutem. Po i këngë tjetër do ma lëshë. Hajde pra, dil për jashtë. Ma le këngë tjetër më burr. Ma le më i këngë. Po dilër të. Po ma le më këngë. Po. E, ojilo, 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 ojilo. Prit, prit se kemi shok për bashkë në Facebook. Filmin. Ta fa. Ku më në alë, ku më? Ose. Ome. Ja, këtu. Ku shë shkëma? Qimi më la. Po të stu më la. Oh. Ta, shu, të qimit. Hëtë, shu, shu, shu. Hajtë, veli. Sa ka po? Hëtë, hëtë, hëtë. Hajde, tjetëri. Tjetëri. Ermal, di një konkurent me shumë adrenalin. Tjetëri. Një broma! Qyteti ma vnuashem i shkodra! Të lutem. Hello everybody! Të lutem, de... Hey! Hajde të Almat! Nga je, nga je, nga je. Nga je, më nga je. Nga qyteti ma duashëm i shkotre! Oh, wow! Si ke emrin, si ke emrin? Hey! Si ke emrin, emrin? I am to you! Si ishte, si ishte? I am to you! Po mbi emrin? Hello everybody! Po, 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 vazhdo! Yeah! Po! Do këndosh sot? Ha? Po qa kem baruar? Kam baruar për tru! Yeah! Jemi tru që t'jët, që t'jët tru! Jo, jo, një gjo, ne tham për qëfar kem baruar shkollën, jo si je. Dru e dim që je. Hello! Atje, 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 atje. Na këndoj një këngë, na këndoj një këngë. Hajde të vesa, don vesa ty, ti e don vesën edhe vesa do ty. Hajde të vesa! Ashtë pësaj! Na këndoj një këngë, na këndoj një këngë. Na këndoj një këngë. Filo, filo. Kam përgatitur një këngë? Ashtë një këngë shumë e bukur. And only for you. Filo, si ka titulli, si ka titulli? I'm a Bobby girl, in a Bobby world, in isolation, I'm a kind of patient, you know, say the page, I've heard that always, in organization, and it's on a patient, come on, Bobby, let's go party, why don't you matter, I'm a Bobby, let's go, I ooh, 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 everybody, one more time! Okay. I ask to you, you ask to me! Do ta provosh me një këngë tjetër? Kam edhe një kështu. Ha, ha. I këngë tjetër? Jep, jep. Hajde të vesa. I ask to you. Yes. You ask to me. Yes. I ask to you. Yes. You ask to me. Yes, baby. I ask to you. Yes. You ask to me. Yes. I ask to you. Oh, you ask to me. Yes. Yes. Come on, everybody. Këtër qim, të donë vesa, të donë! Albano, je një konkurent që këndon me shpirt. Hajde, tjetri, oh! Ja, po shëndetje. Po shëndetje. Ha. Po shëndetje.
Do këndosh? E, do këndoj, unë jam një djalë nga Berati, që... Okej, okay, me qëse u prezentove direkt te kënga. Po të gjithë këtu jeni mbledhur, po? Po, këtu jemi mbledhur, se këtu është që t'jepet mundësia për keng, që do besh, një jetë në tende, që t'besh namin, do me thënë, besh lekt madh, e kupton se ne aty në Berat bejmë namin, për vetëm jemi gjithë me Pontiaka me Ferrari, e dhe i djegim të ura, po patëm ndonjë fiksime tjetër që ka për makinzi makina jonë. Tjali, edhe, po, më faj. Fillon. Unë ta nashi kam për të gatit një keng në ritme dance, po s'pati problem. Ska gjë. Po pati problem se bej tjetër. Ok, titullin? Dhe titulli është, nuk ta them, se është këshu dance, surprise. Hajde. Me qef, me qef. Me qef, se e ndjej shumë dhe kanë, kore këndoj, disa e ndjej, edhe përshëndes gjitha të qelepiasit, la gjentime, edhe... Të lutem bëhu pak serios. Jepi, jepi. Po. Jemi të afirmuar. Po. A ma e ju, unë ambytët ju Kosovarët aty në fjerë. Jo, jam Juliana Pasha unë, kjam të së dërë. Po, Pasha, që nge mbes Ali Pashës. Hajde, mo djali. Na shqit filloj unë, se në nga beni këshu. Fillo. Po, vlej. Nja, një sekundë, se së zëmbje. Pra një orë dorët. Po. Se është në rritë në dance. Filloj. Inizia il gioco. Il gioco dell'amore. Movimento è la passione, è la passione che ti suona tra musica e l'amore. Inizia il gioco dell'amore, tu spiesa me bugur. Amore. È movimento è la passione, è la spiesa pieza e bugur. Amore. Ta si i përqeo, su përqeo, mu më do gjithë Berati dhe latë nga amiga. Erblin, je konkurenti i radhës. Gjuli, ky është ai që po kërkoje. Tirana! Tirana! Porta të një tjeto! Juria! Ty po të kërkoje. Ama Juli, o Juli. O Juli, po dale mo. Ne, po burma, po dale mo, çan po. Po dale. Po çfarë bën? O Juli. Avash mo, avash. O Juli. O më lale. Ka qi mirit? Ka qi talentum ishte ai? Jo, ja, valla, po ka 20.000 lek borx, ka 2 vjet më pas. Egi, je një konkurent i ngjitur mbas mamit. Mami, kjo është dita më e bukur e jetës time, ja dola, e kam fakturin këtu, i pan sken, jam gati mami, më lërë tani. Sa energjik jam. Dhe ja del. Mirë se erdhe. Haj. Si kemi? Milto. Milto, mund të të bëjmë një dytyrë profesionale. Po tuna, po çike këto mëtuna. Jo, jam, sa herë që jam profesional, jam Juliana. Milto. Të të bëj Juli një dy pyetje tani. Profesionale, kuptoj. Çka ke ngrënë, pse ke ngrënë, ç't pëlqen të veshësh, ku e kalon bazditën, ku e pi kafen, pse e pi kafen, a ç't pëlqen që je këtu, si je që je këtu? Jam shumë i lumtur. Okay. Jam shumë i lumtur. Kjo i vë pikën që të gjitha. Na çudit, na çudit. Zemër. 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 Je kaps. Zemër. Ha, sri do të pa e preke, hajtë ma hiqi duhet për aty. Zemër. A ke nevojë ta nxirësh faktorin nga xhepi ta mbash në dorë? Po nxirën nga xhepi mbaj në dorë, se ndoshta ndihmon. Do them tash. O çuro. A do faktorin tim të knosh më të keshit? Jepi. Ta mo çke. Ha mo djali, ha. O Marco, è ancora tua! O Marco, corruzione! Ermal, do prezantohesh me një këngë popullore. Çfarë thash më thash? Ndihmova më vëlla se të shih. Çfarë them më bu? Jemi në kërkim të faktorëve, ne kemi faktorët tash. Urdhëroni.
Hajde. Hajde. Sa simpatik. Hajde. Më në fund njëri normal. Hajde. Hajde. Unë kam ardhur këtu sepse nga që fillo, fillo. Të gjithë, jo, sinqerisht, nga që të gjithë mua më kanë vënë X-in. Do të thënë, më kanë vënë X-in. Edhe këtu sepse unë mendoj që e kam X-in. Jo, jo, po, që ose ke X-i nuk bërë, ne jemi këtu për jemi për Y-sionin. A jeni ju që thoni ti e X? Po ja. Ishe i mirë do të franojmë. Okay. Po ishe i mirë do të franojmë. Ja. Hajde. Kam marrë do këtu me një këngë operistike, popullore. Operistike popullore? Po. A? Mund të filloj? Po si. Kur t'jeni gati, filloj. Jemi gati. Neve jemi gati. Gati? Po. Më rëte kam? Po, pra, po. Okay. E dorim me mimika, po kështu? Ska rëci, mjafton të kesh zë dhe vesh. Intonacioni, shpërfe. Intonacioni, ka rëci. Shpërfa. Okay. E mu gjirë mu në shpate qina djali, djali. Vrave djali. Zemër. Oh. Zemër. T'lutem, nuk e... E vrave lavin. Oh. Të qenë, të qenë, zemër. Të qenë me di Juliana. Të qenë me di Juliana. Nuk e të nëmës. E kam iksin gjepa? E ki, e ki, hajtë se... Do vi pasaj, do përgatitë më mirë. Zemër për mua. Do një këmë me partizan më. Jo, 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 hajtë. Oke. Po. Mos u mërzit, mos u mërzit, mos u mërzit. Ej, zoti madh. Çi ka këtë? U bu bu si po ka kje, pas ka pati një me si. U bu bu si, e pëqin ma bur, e pëqin, jeni, jeni mashtruza. Nuk, ju nuk e keni faktorin X. Hajde, ju nuk duhet ishit aty. Hajde. Ja, ma higa nejte shima. Hajde. Albano, ai një konkurrent serioz. Më nxjerr me me shelma njerëzit më burr. Çfarë çfarë bëhet kështu? Urdhë tjetri. Ju një fish ne këndoj shumë gjatë, ka një gjatë. Mirë dita. Edhe sa kemi më? Si ja, edhe këtë duhet. Kemi, kemi më. Ka më atje për ashtu. Jo, nuk ishte, unë isha. Ah, shiqur, haleluja. Si ke emrin? Albano. Albano. Po, po. Do. Albano. Takzojke, shumë bukur. Nga je? Jo gëzim, ta, Albano. Takzojke emrin, emrin e ka të Albano. Nuk jam tuna, jam Vesa. Ma hoqë tuna. Nga Saran. Më thuaj. Qa ke përgatit? Kam përgatit një këngë të thjeshtë. Unë këndoj shpesh këshu në përshpi, në dush, në këshu. Na, na, na. Kush më kam parë ta mami, babi, vlaj, motra, babi, babi, beni, këtë vlaqeni. Oke, je gati, ke emocione? Ke emocione? Po, tani emocione do kesh pak se normale gjithë ky eveniment. Mos e frustroni. Jep, jep, jep. Gati, ne jemi gati. Kam përgatit një këngë të thjesht, një. Vazhdo. Se kam dhe këshme emocion, më në fale. Shqiptare shkënga. Dhe shpërzërin. Falma zot, falma botën që më morë kur më ike da. Më falë, më falë, më falë. Më zot. Më falë, më falë, më falë, më falë. E, oh. Hale, wow. Vlaj, a e shet gojën tre kushin që i ke sashet? Si restorant, si restorant. E, gojën si restorant. Po, nuk zvjen turp? Jo, pse të më vi turp? Ti me s'të vali turp, bajtja në Eurovision, do le vënd të shtatë nga fundi. Kur qesh, kur qesh, kur që di qa bëndi kur qesh? Kur që di qa bëjnë kur qesh? Ja, më thojnë që për të qeshur. Bëj edhe jërë pjesën e refrenit? Dili ashtë. Hajde, Juliana, shkoj pim nga një kafe, se përse... Ja, Vesa për kafe! Hajde, Vesa për kafe! Ky ishte Faktori Y. Publicitet, teknësit vetë nga Crystal Center, falimderit AMC.